Shikues të nderuar, përshëndetje. Po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 22 në televizionin publik të Kosovës. Avokati Dastit Pallaska, i cili është pjesë e ekipit mbrojtës të ish-presidentit Hashim Thaçi, ka deklaruar se nuk ekziston asnjë kusht për mbajtjen e Thaçit në paraburgim. Pallaska ka folur edhe për mos lirimin me kusht të ish-presidentit, duke shtuar se paragjykimet ndaj shtetit të Kosovës po shkaktojnë telashe për të akuzuarit. Gjykimi i shkrerve të UÇK-s mund të filloj në fund të këti viti, vetë se procesi deri më tash është shoqëruar me shkelje të mëdha nga gjykata speciale. Kështu vlerëson avokati Dastit Pallaska, që është pjesë e ekipit mbrojtës të ish-presidentit Hashim Thaçi. Avokati Thaçit thotë se nuk ekziston asnjë kusht për mbajtjen e tij në paraburgim. Presidenti thotë që ka hequr duhet nga imuniteti kushtetues personal që ka mbrojtur atë personalisht nga arresti dhe paraburgimi. Unë ai konsiderohet se është arrestuar dhe trajtohet atje sikur të ishte në një person që është kapur në flagrancë duke u synuar se të shmanget drejtësisë. Pallaska ka folur edhe për mos lirimin me kusht të ish-presidentit Thaçi. Ish-presidenti Thaçi ka pasur nevojë edhe të heqë dorë nga disa drejta të veta kushtetuese, për shembull me sistemin e monitorimit në farë mënyre, edhe vendi ku është propozuar lirimi i tij me kusht në Kosovë. Domthon i ka përngjotë domthon më shumë një burgu për ka rrepësia mbi këshillës e kështu se sa një arresti shtëpiak konvencional. Sipas Pallaskës, akt akuza kundër ish-krerëve të UÇK-s është lënda më e dobët që ka ekzistuar në historinë e Kosovës. Prokuroria e ka dorëzuar akt akuzën e vet, domthon tash më shumë se një vit e gjysmë, është konfirmuar më shumë se një vit, ndërsa ende hetimet vazhdojnë. Domthon kush bën hetime, domthon për një akt akuzë për cilën është i bindur që mjafton me dorëzu gjykatës. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakup Krasniqi po mbahen në paraburgim në Hagë nga nëntori vitit 2020. Në paraqitjet e tyre të para në dhomat e specializuara në Hagë, ata janë deklaruar të pafajshëm. Nën kryetarja e Kuvendit të Kosovës Aranda Bugujevci thekson se çështja e të pagjeturve mbetet kyçe për Kosovën, duke i bërë thirrje Bashkimit Evropian që ta shtojë presionin qarshi Serbisë në mënyrë që kjo çështje të zgjidhet. Bugujevci ka folur edhe për moratoriumin e nënshkruar në shtëpinë e bardhë, të cilën e ka quajtur të gabuar. Për Kosovën, çështja të pagjeturve mbetet kyçe, por nëse Serbia nuk ndërmerr asnjë hap rreth kësaj çështje, do të jetë e vështirë që një anshëm të ecet përpara, sipas nënkryetarës së Kuvendit Saranda Bogujevci. Sipas Bogujevcit, Bashkimi Evropian duhet ta shtojë presionin mbi Serbinë. Vetëm duhet pa këtë elementin, domethënë të çështjes së personave të pagjetur, dhe çështja e Serbisë që ka në drejtim është shqetësuese. Ande lunë rolin e viktimës, nuk jep asë një përgjithsirët kësojna, edhe tjetra po kërkojna gjona konkrete, informata, ku ne mundemi me ditë që ka ndovë me njështë tonë. Nën kryetarja e Kuvendit ka theksuar se nuk mund të ketë marveshje përfundimtare me Serbinë pas zbardhjen e fatit të personave të pagjetur. Ajo ka folur edhe për moratoriumin e nënshkruar në Washington, duke e quajtur të gabuar. Ai moratorium, në fakt, ka skadua fati, fatmirësisht. Unë mendoj që nuk është dashtë në fakt të ndodhë në pikë së pari, por si do që tjetë, ka ndodhë dhe sot jemi, dhe më thonë, nuk jemi të kufizum në adrejtim, por që duhet të punojmë shumë, duhet të pregaditemi mirë, duhet të lobojmë shumë. Bogujevci ka komentuar edhe bojkotin e listës serbe në mbledhje të kryesisë së kuvendit, duke thënë se deputetët duhet të kuptojnë që janë pjesë e kuvendit dhe roli i tyre është të përfaqësojnë interesat e qytetarëve. Serbia po vazhdon të armatoset nga Rusia, derisa përmes manovrave të shpeshta ushtarake po e demonstron forcën e saj. Njohësit e rrethanave të sigurisë këtë veprim të Serbisë po e shohin si kërcënim për rajonin. Kosovë demonstrimesh ushtarake, Serbia ka filluar të shpeshtoj kohët e fundit. Një të ngjashme realizoi ditë më parë brigada 72 operacioneve speciale serbe, duke i treguar aftësitë e tyre ushtarake.
Gjatë këtij simulimi ushtrimesh, i promovuan edhe pajisjet e reja ushtarake, siç është kornet, i bler nga Rusia, e që cilësuhet armë fuqishme. Për t'i parë nga afër të gjitha këto, u shkoi edhe komandanti suprem i tyre, Aleksandr Vučić, së bashku me ministrin e mbrojtës, Nebojša Stefanović. Edhe praninja ndërkombëtare ushtarake, po edhe sigurisë, po edhe ajo misionare që është edhe Kombët Bashkuar së mëse Bashkimit Evropian duhet të reagojnë. I Bishi thotë se shqetuese është edhe ndikimi i bija serbe në Kosovë. Rastet e fundit edhe të adretik elementit, po kjo edhe qytetarit në Karaqiv, të regon dukshëm që bija serbe është shumë aktive dhe agresive dhe vepron kundër lishëm. Ndërsa autori i dokumentarit Virusja, Mentor Shala, thotë se bija mundohet të parketsoj situatën në vend. Si pas ti, ata dhe kanë bërë presion bi ushtarët e FSK-s. Bija vazhdimisht, dhe me thonë, ka bo presion bi sërbet të Kosovës, si ata mos t'integrohen, përshkak se me mos integrimin e tyre, mbetet gjallë dhe tensioni ndër etnik Kosovë, dhe kështu ata do të kenë me letë që të jarin qëlimit e tyre, të shkojnë të ndonjë destabilizimi situatës në vend. Shala shtoj se institucionet e vendit duhet i marrin më seriozisht kërcënimet të cilat po vinë nga ana serbe. Me që si pas ti, Serbia po tenton të mbaj situatën të tensionuar në kohën kur edhe është duke u zhvilluar dialogu Kosovë-Serbi. Ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeff Hovenier, ka thënë se është në interesin e Amerikës që Kosova të bëhet një vend i qëndrueshëm. E dia gjithmonë që do të kthehem atje, ka thënë Hovenier, duke folur për detyrën e re me të cilën u ngarkua nga presidenti Joe Biden. Ne kemi investuar shumë në Ballkan. Është në interesin e SBA-s që Kosova të bëhet një vend i qëndrueshëm, i prosperuar e demokratik, siç po bëhet, ka thënë tutje ambasadori i ri amerikan në Kosovë. Hovenier ka marrë votat unanime të Senatit amerikan për t'u emëruar si ambasador në Kosovë, derisa detyrën pritet ta marrë këtë muaj. Jeff Hovenier njihet si mik i Kosovës, i cili ka luajtur rol në negociatat që përfundimisht quan në shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Zbatimi i marrëveshjes së nënshkruar në takimin e fundit në Tiranë në kuadër të iniciativës Ballkani i Hapur ka nisur edhe zyrtarisht. Nga sot, tregtimi i produkteve ushqimore në mes të Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, sipas zyrtarëve të shtetit serb, tani është bërë shumë më i lehtë. Zyrtarët e Ministrisë së Bujqësisë dhe ata të Odës Ekonomike të Serbisë kanë thënë se në të ardhmen kamionet me produkte ushqimore do të kalojnë kufirin pa vonesa të panevojshme, sepse mallrat nuk do të kontrollohen sërish gjatë hyrjes në vend. I ngarkuari me punë ambasadën e SBA-s në Kosovë, Nikolas Gjakobe, ka reaguar për raportimet në media lidhur me martesën e vëllait të deputetës Mimoza Kusari Lila me një person të gjinisë së njëjtë. Gjakobe ka shkruar se homofobia dhe format e tjera të diskriminimit me urrejtje s'kan vend në shoqëri demokratike. Homofobia dhe format e tjera të diskriminimit urrejtjes s'kan vend në shoqërinë moderne të shumë llojshme demokratike. Ne të gjithë ndajmë përgjegjësi të barabarta për të siguruar që çdo e drejtë themelore njerëzore e secilit person janë të mbrojtura dhe të respektuara, ka shkruar ai. Qeveria ka marrë vendim për ndalimin e prodhimit të kriptovalutave në të gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ministria e Ekonomisë Artan Rizvanolli ka bërë të ditur se vendimi bazohet në rekomandimet e Komitetit Teknik që u themelua për masat e emergjencës në furnizimin e energjisë. Institucionet e rendit do të ndalojnë prodhimin e aktivitetit në fjalë me mbështetje të gjitha institucioneve relevante, të cilat do të identifikojnë lokacionet e prodhimit të kriptovalutave. Këto obligime kanë për qëllim trajtimin e çfarëdo mungese të papritur ose afatgjate të kapacitetit prodhues energjetik, kapacitetit të transmetimit apo të shpërndarjes së energjisë në mënyrë që të tejkalojmë krizën e energjisë pa rënduar më tej qytetarët e Republikës së Kosovës, ka shkruar ministrja Rizvanolli. Qeveria e Kosovës edhe këtë vit, siç duket, do të përballet me greva e protesta. Mjekët dhe mësuesit, por dhe sindikatat të tjera janë zotuar se nëse nuk miratohet ligji pagave, grevat e protesta do të jenë të pashmangshme. Qeveria ka kohë deri në muajin mars të këtij viti që të miratojë ligjin e pagave. Ligji i pagave është arsyeja pse ky vit mund të marrë epitetin si viti grevave dhe i protestave.
Sindikatat në Kosovë nuk po të rriqen nga kërkesa e tyre që ky ligj të miratohet. Dhe nëse kjo kërkesë e tyre nuk realizohet deri në muajin mars, siç ka premtuar qeveria, paralajmërojnë greva e protesta. Ne jemi në kontakt non-stop me antarësinë tonë dhe në çdo moment, domethënë ne jemi gatshëm që të veprojmë edhe sindikalist. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës gjatë vitit të kaluar kishte paralajmëruar mbajtjen e një proteste me 4 dhjetor, por që më pas u anulua pas premtimit nga ana e qeverisë se ligji do të shkojë në kuvend në muajin mars. Tëra varet se cili do të jetë marsi, e sidomos çka do të na sjellë përfundimi i fundit i marsit, e nuk varet nga ne, varet nga qeveria Kurti. Nëse ata punojnë dhe i mbajnë fjalën edhe premtimet, ne do t'i përgëzojmë publikisht. Në anën tjetër, Blenim Sylla, kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës, shprehet skeptik se ligji do të miratohet në muajin mars të këtij viti, për çka thotë se grevat janë të pashmangshme. Ky është lajm i keq për popullin mas pori, se ne kemi pozuar grevën pikërisht për hatër të popullit, për shkak të gripit sezonal që kemi shumë raste. Dhe pas festave do të ulem edhe herë këshilli drejtues, dhe në koordinim edhe me sindikata të tjera, dini që këta kanë premtuar që dikun ka marrë si do të shkon ky ligj i pagave, nëse shkon, unë personalisht jam shumë skeptik. Ligji i pagave ishte miratuar nga qeveria, udhëhequr nga ish-kryeministri Ramush Radinaj, por që është rrëzuar nga ana e gjykatës kushtetuese. Shumica e projekteve të mëdha të planifikuara nga komunat nuk mund të realizohen pa përkrahjen e qeverisë. Prandaj, Asociacioni i Komunave të Kosovës dhe Instituti GAP kërkojnë nga niveli qendror që t'i trajtojnë në mënyrë të barabarta të gjitha komunat, pavarësisht se nga i cili subjekt politik udhëhiqet. Realizimi shumë projekteve të nivelit lokal pa mbështetje nga ana e nivelit qendror është thuajse i pamundur. Bazuar në këtë, nga kryetari Asociacionit të Komunave të Kosovës, Azan Ibrahimi, qeverisë po i kërkohet që t'i trajtoj të gjitha komunat në mënyrë të barabart dhe të mos i orientoj investimet vetëm në ato komuna ku udhëheq lëvizja vetëvendosje. Te granti për gjithshëm ekzistojnë kriteret, gjithashtu edhe te granti shëndetësisë, i arsimit, mirë po hilja ma e madhe ka qenën nga Ministritë e Linjës, të cilët kanë investuar në për komuna, duke marë parasysh më shumë kritere politike. Pritje se niveli qëndror do të ofroj përkraje në realizim të projekteve kanë edhe kryetarët e komunave, si pas të cilve, shumica nga projektet e planifikuara nuk mund të realizohen pa ndihmën e qeverisë. Pres një qasje konstruktive nga ona gjithë ministrave, nga ona ime në asë një moment nuk do të mungon nga dishmënia për bashkëpunim, sepse mendoj se qytetarëve nuk ju intereson cila parti ku është, ju intereson realizimi projekteve që kanë të bëjnë me ngritjen e cilësisë jetës tyre. Qeveria e Kosovës e mban pjesën më të madhe të buxhetit dhe detyrimisht që duhet të investohet nëpër komuna për më përmbyllë infrastruktura. Do ne duhet të shohim buxheti që ka kalu tash nuk lën shumë për të shpresuar. Shumica projekteve nuk do të ishin të mundshme pa bashkëpunim me nivelin qendror, dhe më besoj që këj bashkëpunim do të vazhdoj edhe me të tje. I shpesojnë që të gjitha projekte që janë të dëmëzdëshme për qytetarët e milicit të kemë mbështetje edhe nga nivelin qendror. Se nivelli qendror nuk duhet t'i favorizoj apo t'i përjashtoj komunat varsisht prej partive që udhiqen, thot edhe Bekim Salihu nga Instituti GAP. Qeveria të mos i sheh komunat si parti politike, të mos i sheh komunat dhe mos i trajtoj komunat varësisht nga bindjet politike, por komunat të konsideroj si njësi të veçanta të vetë qeverisës lokale dhe natyrisht që se cila komuni ka prioritetet dhe problemet e saj. Si pas ti, ekzekutivi duhet të shonë në detaje problemet në përkomuna dhe të ndihmoj ato në çështjet më problematike. Edhe në vitin që e lam pas, shifrat e rasteve të dhunës në familje ishin shqetësuese. Gjatë 11 muajve të vitit 2021, rastet e dhunës në familje janë rritur për 13%, derisa nga 2.000 rastet e raportuara, 6 prej tyre kanë përfunduar me vrasje. Si pasojë dhunës në familje në vitin e kaluar, 127 gra janë strehuar në qendrën për mbrojtjen e grave dhe fëmijëve në Prishtinë. Në mbi 2.000 raste të dhunës në familje ka intervenuar policia e Kosovës në 11 muajt e parë të vitit që e lan pas. Në shumicën e herave, viktimë kanë qenë gratë.
Se rastet e dhunës janë rritur, e thonë edhe zyrtarët policorë. Nga dhunën familje për fatkeq jenë të prekur, po thuja se të gjithë antarët e familjes, mirë po viktima me numër më të madhë janë gjininja femërore, kështu që në periudhën janarë nëntor 2021 deri me tani, praj nga gjithë se 2198 rastet sa i thash ma heret, prej tyne kanë qenë 2220 viktima, ku 1724 janë femërën, ndërsa 498 janë marqë. Pra, dikon rrëth 78% janë viktima femërët, ndërsa 22% janë viktima meshkuj. Rreth rritjes së shifrave për dhunë në familje, psikologët mendojnë se kanë ndikuar edhe situata me pandeminë, pa harruar këtu edhe faktorët e tjerë socioekonomik. Sigurisht pandemia është një prej shkaktarëve që i kanë ngacmuar, mirë, por nuk është se shkaktari direkt, pasi që aty mund të ketë shkaktarë të ndryshëm të cilët mund të vinë deri tek dhuna. Shpeshherë është ai rendi, do të thotë, sistemi familjar mbi të cilin jetojnë. Nga dhuna në familje, 127 grave vitin e kaluar janë strehuar në qendrën për mbrojtjen e grave dhe fëmijëve në Prishtinë. Vitin para praki kemi pas të strehuara 74 raste, ndërsa deri sot kur po raportojmë fundi i dhjetorit, prej janari deri në dhjetor 124 raste. Në Ministrinë e Drejtësisë thonë se trajtimin e dhunës në familje e ka ndër prioritetet kryesore. Si pas tyre, krahas punës që po bëjnë në ngritjen e vedijes për raportim të dhunës në familje, janë angazhuar edhe në hartimin e strategjisë kundër dhunës në familje. Kosova sot ka shënuar numrin më të madh të infektuarve me COVID-19. Sipas të dhënave të IKSHPK-s, brenda 24 orëve janë regjistruar 108 raste të reja. Ndërkohë, nesër priten rezultatet e qindra mostrave të dërguara në Gjermani, të cilat do të vërtetojnë nëse ka persona të tjerë të prekur me variantin e ri Omicron. Një çështje tjetër që vazhdon të jetë preokupim për qytetarët mbetet trajtimi jashtë vendit. Kosovarët po vazhdojnë të trokasin në dyert e spitaleve të huaja për të gjetur ilaçin sëmundjeve nga të cilat ata vuajnë. Se vendi s'ka kapacitete për trajtimin e disa prej sëmundjeve, e pranojnë edhe vetë zyrtarët shëndetësorë. Institucionet kosovare ende nuk po arrin që qytetarëve të ofrojnë trajtim shëndetësor adekuat për sëmundjet nga të cilat ata ankohen. Qytetarët ende po trokasin dyerve të spitaleve të huaja për të gjetur ilaç sëmundjeve të tyre. Numri atyre që po kërkojnë ndihmë jashtë vendit po del të jetë mjaft i madh. Se qytetarëve s'po mund të ofrojmë shërbime të plota shëndetësore, e pranojnë edhe nga QKUK-ja. Jemi në koordinim të plot me Ministrinë e Shëndetësisë, me Fondin e Sigurimit Shëndetësor dhe nesër SQK dhe investimet jemi duke i orientuar, qoftë në pajisje mjekësore, qoftë në infrastrukturë, jemi duke i orientuar prekërisht në shërbimet për të cilat pacientët detyrohen të shkojnë jashtë Kosovës. Janë mbi 1100 kosovarë që kanë kërkuar shërim jashtë Kosovës gjatë vitit që e lan pas. Fatkeqësisht në Kosovë ka një numër të madh të shërbimeve të cilat nuk kryhen, edhe problemi tjetër është që ne ende nuk kemi një listë të shërbimeve të cilat kryhen në Kosovë dhe të cilat nuk kryhen. Ndërkohë, nga Komisioni Parlamentar për Shëndetësi thonë se duhen investime në infrastrukturën mjekësore në aspektin legjislativ për të zvogëluar numrin e atyre që po kërkojnë trajtim jashtë vendit. Ne kemi staf, kemi profesionistë shëndetësorë edhe të shkolluar dhe të trajnuar për shumë shërbime që për momentin nuk ofrohen, por që duhet të investohet në këto shërbimet. Nga Ministria Shëndetësisë kanë njoftuar se Shqipëria, Maqedonia e Turqia janë ndër vendet që më së shumti pacientët kosovarë po kërkojnë trajtim për sëmundjet që vuajnë dhe nuk trajtohen në institucionet publike në Kosovë. Shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë këtë edicion të lajmeve. Me informacionet të tjera takohemi në orën 23. Mirëmbëjtje.